Por dhe unë kam jetë. Por, ja ku jemi. U po, u po e them, vetëm për vetëm, zoti Dhaskal. Bravo. Këtu jam. Nuk bëhem kurrë më unë me ata që janë besprema. Kurrë. Po, se ti as jetën, as jetën për, e përditshme nuk je, prandaj Ja. ashtu. Prandaj po të them, S'bëhem mo. se unë e di që s'je. S'bëhem mo. Kjo është, pra kjo është. Kjo është e gjitha. Unë nuk bëhem kurrë Thjesht, më me unë në- për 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 hir të asaj gjëje ti tregoj këtij njeriu që Oe, Dy kishta në ballë, s'din gjë njerëzit se ku janë të shku. Kot, ligjërata kot. Jo thjesht. Pa, pa, retorik më burr kot, do retorik në përshpi kot. po më Thoj pyesin. njerëzit çka ka ky. Po më pyesin, po më pyesin. Po të pyesin. o. A ti ja përgjigje. E mirë është me qetësi. Më pyeti, më pyeti Stenaldo. Ju përgjigja. Po. Po Stenaldo është ai burrë, burrë që të kam thënë, që ka një histori shumë të bukur për ta tregu veten për qëllimin që është tu, dhe gjatë kohës s'ka, e ka humb rrugës. Pse? Se është marrë me mala, me gjana. A më pyet edhe ti kur po vinim rrugës, deri kur? Se di unë. Kam hije dyshimi për ju të dy? Po, po. Ka maru. Deri një moment thash, jo deri Ka kur, deri një maru. moment. Si është ajo? Ta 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 ka maru, ka maru, ka maru. Ta la la ka maru, ka maru, ka maru. Kameruni po thuti, Kamerunin e di unë Ta ta shoku ta jem. ta veç a dush.